Dy studente të Fakultetit të Drejtësisë u shpallën fituese të kampionatit të debatit organizuar me pjesëmarrjen e 8 skuadrave, me nga dy antar nga degë të ndryshme të Universitetit Luiz Gurakuqi në Shkodër. Në finale u përballën dy grupet përfaqësuese në të njëjtin fakultet, ndërsa juria shpalli fituese grupin e vajzave Vilma Çardaku dhe Besiola Braçi. Studentët pjesëmarrës konkuruan për 8 tema të përzgjedhura me qëllim promovimin dhe nxitjen e ideve dhe debatit konstruktiv ndërmjet tyre. Jena mundu dhe më thanë që me pru dhe risi të tira si që ishte dhe mini kampionatet e debatit që janë zhvilluar hapën bas hapin në se cilin prej fakulteteve në nërë që të kemi një dyshe sa më dignitozet që të përfajsoj fakultetin për katës. Vendi dytë ka një shumë një kupon prej 5.000 lekë të reja që do blej libra. Gjithashtu vendi par janë dy iPad që janë të sponsorizuar nga qendra multifunksionale Pulsion. Pjesë e jurisë vlerësuese ishte edhe filozofi i njohur Elvis Hoxha, i cili tha se debatet dhe konkurenca e vërtet duhet të shtrihen edhe në ambientet akademike. Debati është një iniciativë shumë e mirë, se studentët janë detyruar të referojnë paka shumë edhe kontekstit shoqëror të dijeve, jo vetëm kontekstit akademik dijeve. Studentët duhet shumë punë. Do ishte mirë që të ishte një shtys, një nxitje që të arriste konkurencën e studentëve, po ta transmetonte këtë në jetën e përditshme universitare. Do të duhet të nxisi që nesërmen në studentët projektojnë gjithmonë jo në kulturën e debatit, por në kulturën e thellimit të ligjërimeve të folurave. Për organizimin e kampionatit të debatit, kujdesen një grup studentësh dhe pedagogësh të Universitetit Luiz Gurakuqi. Këta të fundit, përpara datës finale, trajnojnë studentët me qëllim aftësimin e tyre për përdorimin e teknikave dhe rritjen e cilësisë së debatit.